vështirë më ndojë njetën e njeriut. Si ke arritur e ke përbaluar atë momentin e parë, ndoshta kur kuptuat që mes jush kishte mbaruar diçka? Shiko, kjo është një temë fatikisht që unë nuk isha e përgatitur si... Të them dhe nuk isha e përgatitur fare si që do të cike si temë, po divorcit. Për mua nuk ka rëndësi çfarë humbasim, për mua është rëndësishme personave në jetën tonë t'i lejmë mirë njohen dhe kujtimin e mirë gjithmonë. Për mua kjo është një gjë thelpsore. Ju e thatë më parë që gjë e mirë që neve ruajmë kontaktet, shkëmbejmë mesazhet dhe komentet e mira. Kjo unë mund them pa frikë që tregon neve shqiptarët si mundësi, tregon njerëz sa shoqëri, mund ta them pa frikë, edhe primitive jemi, do jemi emancipuar siç duhet. Pse kur dy njerëz nuk janë më gjithmonë ndodh në Shqipëri, duhet kthehet gjithçka kështu në formë urrëtie, inate. Se unë kam lexuar pak deportare dhe nga gjëra që merre vesh ndanshën në dy kampe. Duke akuzuar Claudion dhe një pjesë duke akuzuar dhe mua. Pse do të ndodhi kështu? Gjithë ato vite bashkëtes si çift, bashkëtes artistike, ku i kemi dhënë shpirtin njëri tjetrit në të gjitha dimensionet e saj, për një arsye të caktuar që është e jona personale, neve nuk jemi më bashkë, sepse nuk jemi. Por kur nuk i dihet në jetë se ç'ndodh. Megjithëse themi nuk jemi bashkë. Por unë di themi që Claudia ka qenë, është dhe do ngelet gjithmonë në zemrën time. Shumë e bukur kjo deklaratë.